ka shumë, është një numëri i madhja jetëve në cilat në fond të drejt për drejt përmendet mendet riktia, si el tijara, që i thuhet në gjuhën arabe, tijareti, e, pasaj përdorët edhe si shqit blerje, beje, do thotë si shqitje, si blerje në këtë form, dhe përmendet në disa kontekse. Në mund të themi që në disa kontekse është pozitive, në disa tjera është negative, varsisht prej prej rrethadës që përmendet mm -hmm. kjo veprimtari. Ë për shembull në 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 disa raste përmendet si një veprimtari e lejuar në Islam a, si kurse që mund tjetë ajeti kuranor ku Allahu Gjalla Vala thët ja e la të kulu amuale kum bil batili illa en të kunët i gjaratën an të, an të minkum që në përkëthim dhe thëtë Allahu Gjalla Vala o ju njerëz o ju besimtar, mos e hani pasurin e njëri tjetrit pa të drejt, përveç nëse është një loj të gjaretit në mes juve, me vullnet të mirë në ndërmjet juve. Edhe këtu, kjo ajet në kupt, jep, kuptimin e legalizimit apo lejimit të tregtis dhe ati shkëmbimit të pasuris me pasuris që ndodh gjatë gjat tregtis gjat në përgjësi. Në disa raste është përmend si nëzitje në këtë veprimtari, si kurse që është ajeti kuranor në cilën Allahu Gjellavala uh, fillimisht në i ju drejtohet besimtarve që i nëse Allah xhalla ualla thot nëse thirr e zotin për ditën e xumë, thot lejeni shit blerjen. Edhe në fund ajeti thot u, kur të përfundoj namazi, atë shprëndahuni në tokë. Në një fund kthehuni veprimtarisë që keni pas më herët para namazit dhe kërkoni furnizimin e Zotit të Madhreshëm. Në një form është nxitje që njeriu të punojë pasi që të përfundoj adhurimin ndaj Allahut të Madhërisht. Pastaj ka ardhur në kontekstin kur disa prej e, jo besimtarve kanë bërë tendencë që të përzinë mes të tregtisë dhe dhe kamatës, duke duke bër analogji jo të drejtë se edhe kamata është sikurse tregtia, fitimi i pasurisë. Kamata trektis, është pjesë e tregtisë, nuk e është tregtuar. Jo, nuk është për pra arsye se Allahu xhalla ala në Kur'anin famlart kur e përmend kët thotë wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba në një formë tregon preteksin e jo besimtarëve të cilët kanë thonë se vërtet tregtia është sikur kamata është sikur se tregtia në fund të ajetit thot Allahu e ka leju tregtin kurse e ka le, leju kamatën e ka ndalu e ka ndalu kamatën